Hej, hej! Ju uroj një ditë fantastike. Atëherë po ta shikoni, sot kam shkruar: ju sfidoj që të bëni diçka të mirë për veten tuaj. Mund ta bëni sot, mund ta bëni tani, mund ta bëni këtë javë, mund ta bëni këtë muaj, mund ta bëni, mund vendosni ta bëni këtë vit. Po duhet vendosni të bëni diçka speciale për veten tuaj. Diçka që keni menduar prej kohësh dhe e keni lënë të harruar, sepse kujdeseni për punën, kujdeseni për familjen, kujdeseni për bashorten, kujdeseni për shkollën, për shokun, për mikun e tjerë. Dhe harroni gjën më të rëndësishme që është vetja juaj. Pra vendosni sot që është bërë diçka të veçantë. Vendos sot që unë të shkoj në një trajnim. Vendos sot që unë të lexoj një libër. Vendos sot që unë të bëj një gjë që nuk e kam menduar, që nuk e kam bërë asnjëherë, por gjithmonë kam dashur ta bëj. Vendos sot që të mësosh një gjuhë të huaj. Vendos sot që ti të ndryshosh, të bësh një investim, të ndryshosh shtëpinë tënde. Vendos diçka, çfarë do që të jetë, vendose tani. Pra ndaje mendjen tani se çfarë realisht ti do me gjithë qenien tënde dhe vendose. Nëse e bën brenda ditës, e bën për një javë, e bën për një muaj, e bën për një vit, është e parëndësishme. Mjafton që ta vendosësh, që unë e vendos sot dhe unë brenda datës 31 gusht 2019 do ta kem bërë këtë gjë. Madje në maj do bëj këtë, në qershor këtë, në korrik këtë, në gusht të gjë. Pra vendose sot, të sfidoj ta vendosësh. Sepse nëse nuk e vendos asnjëri nga ne, pra nëse dikush nuk e vendos, nuk kemi për ta bërë. Vendose, vendose, unë ta bëj dhe pikë. Dhe mos interesoj fare për asë skën tjetër, sepse personi më i rëndësishëm për doktor je ti. Dhe nëse ti nuk vendos për veten tënde, atëherë kush tjetër do vendosim? Pra vendos sot të bësh diçka për veten tënde. Unë të sfidoj. Dhe do kisha dëshirë për ata që vendosin të më thoni çfarë keni vendosur dhe kur e keni bërë. Dhe madje mundësisht gjeni njerëz të cilët janë miqtë tuaj, njohurit tuaj, bashkëpunëtorët tuaj, që t'i keni persona accountable, dhe persona përgjegjës, që t'i thuash: "E Glend, unë kam vendosur që brenda kurrikullit 2019, unë do filloj të mësoj italishtën, do kem kaluar nivelin e parë. Do filloj të mësoj kinezisht, do kem kaluar nivelin e dytë. Ku di unë do shkoj në një trajnim të Tony Robbins, në një trajnim të Vasil Naci, në një trajnim të Grant Cardone, në një trajnim të Brian Tracy, ku diun, unë të lexoj 10 libra që lidhen me suksesin. 5, 4, 2, 1, nuk ka rëndësi se çfarë. Dhe vendos kohën se kur ta bësh. Pra unë ta bëj brenda kësaj dite, brenda kësaj kohe. Por vendose. Dhe unë të sfidoj ta bësh të gjë. Nëse e bën, jeta jote do kaloj në një nivel totalisht tjetër. Por gjë më e rëndësishme para se ta bësh është: vendose, tani. Vendose në këto momente. Sepse Tony Robbins ka një shprehje vetën që thot: kur është koha më e mirë tani për të vendosur? Pra kur është koha më e mirë tani për të vendosur? Tani, vendose tani. E, dhe më shkruani çfarë keni vendosur dhe mbani dikë për gjegjës, pra thuni dikujt, një miku tuaj, që unë ka vendosur këtë gjë dhe ti do më gjuash ke byça nëse unë nuk e bëj. Kalofshi ditë fantastike. Për ata që do vinë këtoni: yeah, unë nisem sot në dark. Të tjerët vinë më pas. Kalofshi një super, super, super ditë. Faleminderit.